nuk u pëlqeu ky vendim. U ndërtua për ta zbukuruar qytetin, por u shfrytëzua për hedhjet e mbeturinave. Nga mosmirëmbajtja edhe kundërmonte. Andaj kjo fontanë e cila gjendet në sheshin Meh Uka në Mitrovicën e Jugut u largua me zditën e së shtunës. Vetë se prishja saj me vendimin e komunës nuk po ju pëlqen disa qytetarëve. Në gjdo vend ku ka ujë vetëm e hujdis. E hujdis pamin, e jeshen pamin. Edhe qytetin, edhe fshatin, edhe malin ujt e jeshen. Nuk kisha thonë mirë, nuk kisha thonë mirë, e kam prish, nuk kisha thonë mirë. Unë mendoj që nuk është në regullaj, na jena në mund diska për me bo mire, jo për me bo me bo keqë, mu shkatru aty, kjo është edhe mshme për ni. Edi kusht tjetër me ndonë ndryshe. Ta shka mjetë kështu si e shkretë, s'ka investu kërkush mund, të omet as uj nuk ka funksionu në ta, as kërgjë, ka rrjedhë, dhe më thonë, vetëm i erë, ka marrë erë për të nëtërisër. Po, shumë mirë kam bo. Se kjo kom pak edhe si penges këtu, a kupton? Masi nuk kom mirëmbajt, a kupton? Mirëmbajt jetë mirë sa pas, edhe ma mirë që kanë hjek, se shtu veç i pengoj këtu, qyteta. Komuna që ka prish kët objekt nuk ka bo ndoshta keq, po është puna që ka pas, u duf ma shumë pas mirëmbajt të ujtë, se në mëtë vërtet, kur uj rej një kohë të gjatë aty, ta një vjenera. Hapsira ku gjende fontana do të shtrohet me kubëza sikur se pjesa tjetër e kësaj zone. Televizioni provoi që të marrë edhe qëndrimin e